Përshëndetje, tema e sotshme, lidhjet kimike. Pra ne mësuam se çfarë janë shndrimet kimike, nuk janë gjë tjetër, vetëse transformim, shndrim i përbërjes kimike të lëndës, të gjitha proceset që shoqërohen me formimin e një ose më shumë produkteve të reja, pra me përbërje kimike të re, do të quhen reaksioni kimike. Dhe në këto përbërje të reja, sigurisht që elementët kimik do të lidhen me njëri tjetrin. Qoftë mund të lidhen atomet të njëjtit element dhe thamë që formohen substanca të thjeshta, mund të lidhen atomet e elementeve të ndryshëm dhe kjo është karakteristikë e strukturës së substancave të përbëra ose të përbërjeve kimike. Një nga substancat më klasike, më të përmendura, më të njohura, qoftë në jetën e përditshme, qoftë në librat e kimisë, kripa e gjellës, kloruri i natrumit. Si formohet kloruri i natrumit? Si realizohet lidhja ndërmjet dy elementeve, natrum dhe klor? Le ta shikojmë bashkë. Atëherë, reaksioni ndërmjet natrumit dhe klorit, pra, një eksperiment të thjesht, figura e një eksperimenti të thjesht, ku në një kyp me pakës ngrohje, pra nga jashtë, do të zhytim një copë natrumi metalik në klor që kemi thënë është një gaz me ngjyrë të gjelbër. Dhe shikojmë që diqen dhe do të formohen kristalet e bardha që ne e njohim, kristalet e kripës e gjelës e kemi figurën nga ana tjetër, kristal i bardh, kloruri i natrumit, substancë e ngurt, pra kripa, kemi thënë, edhe te kur kemi folur për elementet e grupit të par A. Metalet alkaline do të formonin me jo metalet, kripra të cilat janë të gjitha të ngurta, me ngjyrë të bardhë, dhe tretësirat e ujore të tyre janë pa ngjyrë dhe përcjellëse të rrymës elektrike. Pra natrum dhe klori janë element kimik, nëse nxehim një copë natrumi që e përshkruam pak më sipër, do të formohet një substancë e re, pra do të ndodhë një shndrim kimik, do të zhvillohet një reaksion kimik, do të formohet një substancë e re që është kloruri i natrumit, në të cilin natrumi dhe klori janë lidhur dy elementë ndryshëm nga njëri tjetri, janë lidhur duke formuar një përbërje kimike. Le të shikojmë bashkë. Folëm për dy elementë ndryshëm, të cilët janë të lidhur duke formuar një përbërje kimike. Çfarë është një element kimik? Tërësia e atomeve që nëpërtham ka numrin e protoneve të njëjtë, pra karakterizohen nga një vlerë e njëjtë e caktuar e numrit atomik. Dhe sigurisht në një atom, kemi thënë, numri i protoneve është numerikisht i barabart me numrin e elektroneve, me qënëse janë grimca që në vlerë numerike, madhësia e ngarkesës është e njëjtë, por me shenjë të kundërt, dhe nga ana tjetër, atomi është elektroasnjanës, detyrimisht numri i protoneve është i barabartë me numrin e elektroneve. Le të shikojmë dhe njëherë numrat atomik, le të shikojmë dhe njëherë strukturën elektronike në përmjet diagramës, pra struktura elektronike nuk është gjithë tjetër, vetëse një skem e shpërndarje se elektroneve në një atom, në atë që ne kemi quajtur, mbështjellje elektronike, shpërndarja elektroneve në shtresa elektronike. Atëherë, përse lidhen atomet me njëri tjetrin, pra pse lidhen natrumi dhe klori, përpara se të kalojmë tek diagrama. Atomet e elementeve të ndryshëm, me përjashtim të elementeve të grupit të teta që i kemi quajtur gazet të plogët, lidhen me njëri tjetrin për të formuar një strukturë të qëndrueshme të shtresës e jashtme prej 8 elektronesh, me përjashtim të elementeve të periodës së parë. Në elementet e periodës së parë kemi thënë janë dy, hidrogeni dhe heliumi kanë vetëm një shtresë elektronike, sepse hidrogeni ka një elektron dhe heliumi
ka 2 elektrone. Të gjithë gazet e tjerë të plogët, pra heliumi është i pari, elementi i pari grupit të teta perioda e parë, të tjerët do të ishin neoni, argoni, kriptoni, ksenoni, radoni, pra sipas periodave 2, 3 e kështu në vazhdim, në shtresën e jashtme, duke filluar që nga elementi i periodës së dytë, pra në shtresën e dytë të jashtme, neoni do të ketë 8 elektrone, argoni në shtresën e tretë që është e jashtëmja 8 elektrone dhe kështu me radhë. Meqense këto gaze janë të plogësht kimikisht, pra janë të qëndrueshëm në natyrë, nuk hyn vetvetiu në reaksionet kimike, detyrimisht dhe nga ana tjetër në strukturën elektronike të tyre kanë si një karakteristik numrin 8 me përjashtim e theksojmë dhe njerë të heliumit prej 8 elektronesh, pra numrin 8, 8 elektrone në shtresën e jashtme, atëherë struktura prej 8 elektronesh në shtresën e jashtme është shkaku që atomet e këtyre elementeve i janë të qëndrushëm dhe detyrimisht atomet e të gjithë elementeve të tjerë që ta rifillojmë aty ku e lam, atomet e të gjithë elementeve të tjerë lidhen me njëri tjetrin për të formuar gjendje të qëndrueshme që realizojnë në përbërjet kimike që ato formojnë njësoj, pra në shtresën e jashtme prej 8 elektronesh si gazet e plogët. Sigurisht mund të formojnë teçen duke dhënë ose duke marrë elektrone. Në këtë slajd, çfarë kam paraqitur dhe njëherë, strukturën elektronike, konfigurimin elektronik ose diagramën e konfigurimit elektronik të atomit të heliumit, të atomit të neonit, në një diagram apo konfigurim elektronik. Me marrëveshje kemi thënë, aty ku do të ndodhet bërthama, kemi simbolin e elementit, ndërsa elektronet vendosen në shtresat elektronike, ku shtresën elektronike e përfaqësojmë me një rreth, ndërsa elektronet me pika ose me kryqe, simbolika e elektronit, me gjitha të pavarësisht pik, kryq, apo ndo një simbolik tjetër, elektroni në çfarë do lloj atomi që të ndodhet, ka të njëjtat karakteristike. Simbolika e ndryshme tregon vetëm një paraqitje nga ana metodike për të dalluar elektronet e një atomi nga elektronet e një atomi tjetër. Heliumin kemi thamë neonin prej dy shtresash elektronike, shtresa e parë që maksimalisht 2 elektrone dhe shtresa e dytë që është dhe jashtëmja me 8 elektrone. Kemi diagramën e strukturës elektronike të argonit prej 3 shtresash 2, 8, 8, ose edhe në mënyrë më të thjesht 2 plus 8, plus 8, ku sigurisht 2, 8 dhe 8, se cila përfaqëson një shtresë elektronike. Pra atomi argonit, atomi i neonit dhe atomi i heliumit me ato karakteristika që ne thamë. Kalojmë tani si formohet ioni natrum. Pra, shpjeguam përse natrumi dhe klori lidhen me njëri tjetrin, për të bërë të qëndrueshëm në natyrë, si në mënyrë të qëndrueshme ato bëhen vetëm nëse në shtresën e jashtme kanë nga 8 elektrone. Pa të shikojmë bashkë edhe një herë shpërndarjen e elektroneve në atomin dhe pastaj në ionin e natrumit, në përmjet dhe pastaj në vazhdimësi lidhjet që formojnë dy elementet me njëri tjetrin. Atëherë, diagrama atomit të natrumit, natrumi element tipik i grupit të parë A, perioda e tretë, grupi parë A, presim që elektronet e jenë të shpërndara në tre shtresa dhe shtresa jashme të ketë një elektron, pra larg nga numri 8 që ne thamë, natrumi 2, 8 dhe 1. Natrumi që të bëhet i qëndrueshëm, ose duhet të marri 7 elektrone, ose duhet të japi 1, dhe logjika të thot e ka më të thjesht të japi 1 elektron, dhe duke qënë sa e ka më të thjesht të japi 1 elektron, ndërko duke dhe 1 elektron, a i largon nga atomi ti një ngarkes negative. Dhe nëse në trajtën ose në strukturën e atomit, elektroasnjanës,
ka 11 protone në bërtham dhe 11 elektrone në mbështjellën elektronike për të bërë qëndrueshëm si një metal që është, e përsërisim dhe për kufizimin e metaleve, të gjithë elementet kimike, atomet e të cilëve kanë 1 deri në 3 elektrone në shtresën e jashtme, e kanë më të thjeshtë të japin 1 deri në 3, edhe një herë e përsëritëm pse duhet të japin 1 deri në 3 për të bërë me strukturë të qëndrueshme, për të bërë të plogësht kimikisht dhe të qëndrueshëm në natyrë. Atëherë, diagrama e atomit humbet, jep një elektron dhe në çfarë kthehet? Në një krimc e cila ka tashmë në bërtham 11 protone, po në mbështjellën elektronike do të ketë një elektron më pak, pra 10 elektrone. Dhe nga ana tjetër, nga 3 shtresa në atom, tani në jon ai bëhet me 2 shtresa dhe shtresa e jashtme, që është e dyta, ka 8 elektrone në shtresën e jashtme, që duke rikujtuar atë që tham pak më përpara për gazet e plogët, do të ngjasoj me K, përgjigja është me neonin. Kalojmë te klori. Klori edhe ky një jo metal tipik i grupit të 7A, që ne i kemi quajtur halogen, krip lindës, dhe sepse janë me, jo metali tipik që bashkëveprojnë me metale dhe formojnë ose shkaktojnë, të themi në thonjza, lindjen e kriprave, formimin e kriprave. Klori ndodhet në grupin dhe 7A në periodën e tretë, çfarë tregon? Ta përmendim, ta përsërisim dhe njëherë, çfarë tregon shifra romake përpara gërmës 7? Tregon së pari numrin e elektroneve të shtresës së jashtme, së dyti do të tregoj numrin e elektroneve valentore, së treti në përgjithësi tregon valencën maksimale në të elementit në grupin përkatës. Po këtu themi në përgjithësi, sepse kemi disa përjashtime, siç po e rikujtojmë pram, oksigjeni ndodhet në grupin e 6-ta, por valencën e ka gjithmonë 2, nuk shfaq valencën maksimale 6, sa që shifra romake për para gërmësat e grupi. Dhe si për klorit në grupin e 7-ta, në periodën e 2-të është flori, ky ka 2 shtresa, tek e para 2 dhe tek e dyta që është e jashtëmja ka 7, por dhe flori, pavarësisht se është përfaqësuesi i grupit të 7A, bën përjashtim, shfaqë gjithmonë valencën 1. Ndërsa klori është nga elementët së bashku me bromin dhe me jodin që shfaqë dhe valencën maksimale që përputhet me shifrën romake para gërmës A, pra 7-ën. Atëherë klori ka 7 elektrone në shtresën e jashtme e ka më të thjeshtë të çfarë të marrë një se sa të japi 7, dhe kjo do të thotë nga 17 protone dhe 17 elektrone që ka në atomin e tij elektroasnjanës, duke marrë një elektron kthehet në një grimc, nëse natrumi në një grimc të ngarkuar me një ngarkesë pozitive, klori në një grimc të ngarkuar me një ngarkesë negative, pasi tashmë joni i tij ka 17 protone në bërtham dhe 18 elektrone në mbështjellën e tij elektronike. Dhe nëse natrumi si kation ose si jon pozitiv, pra jonet pozitive, i ndeshim dhe me termin kation, pra joni pozitiv i natrumit bëhet izoelektronik, izo si njëjt, elektronik, elektrone, pra bëhet me numër të njëjt me elektrone, si atomi i neonit, klori bëhet në trajtën e ionit negativ, pra anion me një ngarkesë negative që merë dhe pra pashtesën ur, po mund t'i theksojmë pak më poshtë, pra si anion klorur ose si ion negativ klorur, do të bëhet izoelektronik me K me atomin e argonit që ndodhet në grupin e 8A dhe në periodën e 3. Atëre, kalojmë tek slajdi tjetër, pra edhe njëherë ato që ne thamë i keni të ilustruara në slajdin përkatës. Ionet, çfarë është ioni? Ioni nuk është gjë tjetër, vetëse një grimc e cila mund tjetë e ngarkuar pozitivisht ose e ngarkuar negativisht, që mund të jetë thjesht ose e përbërë, pra vetëm me një lloj elementi apo me element llojeve të ndryshme, por që në strukturën e saj ngarkesa do të shpjegohet me numër jo të barabartë
të protoneve dhe të elektroneve. Në jonet pozitive, sigurisht që numri i protoneve është më i madh, ndërsa në jonet negative ose anionet është më i madh numri i elektroneve në krahasim me numrin e protoneve, sepse jonet pozitive do të formohen nëpërmjet largimit nga shtresa jashtme të 1 deri në 3 elektroneve dhe detyrimisht kemi 1 deri në 3 protone më shumë në bërthamë se sa elektrone, ndërsa jonet negative do të formohen nëpërmjet marrjes së 1-2 zakonisht dhe rallë siç është si që ndeshim rallë tek atomi azotit 3 elektrone dhe detyrimisht numri elektroneve në mbështjedhin elektronike bëhet 1, 2 dhe 3 më i madh se numri i protoneve. Ne i kemi përmendur, i kemi përsëritur, i kemi shpjeguar edhe kur kemi përmendur, ku kemi përshkruar, kemi interpretuar vetit e metaleve dhe të jo metaleve, karakteristikat e përbashkëta, dallimet e metaleve dhe të jo metaleve. Metalet kemi thënë kanë si tipike vetit reduktuese, pra aftësin për çfarë, për të dhënë 1 deri në 3 elektrone në shtresën e jashtme, ndërsa jo metalet kanë si karakteristikë, kanë tipike vetit oksiduese, pra aftësin për të marrë elektrone në shtresën e jashtme. Përse metalet shfaqin veti reduktuese dhe jo metalet shfaqin veti oksiduese, sa po e shpjeguam me arsyen përse atomet me përjashtim të atyre të gazeve të plogët, pra të grupit të teta, lidhen midis tyre, cila ishte arsyeja për të formuar strukturat të qëndrueshme që realizohet në përmjet formimit të 8 strukturave për 8 elektronesh në shtresën e jashtme. Kjo ishte çfarë unë kisha përgatitur për lidhjet kimike, ju falenderoj dhe do të shikohemi në temën e ardhshme.